bottom, I'm that uncut real raw. When things get tough, that's when we show up. That's when we show down. That's when we show y'all. Që kur doli lista e kandidatëve për deputet Partisë Socialiste, ne dursakët ndjejmë një kënaqësi të jashtëzakonshme që një ndër përfaqësuesit ishte pikërisht ish kryetari Bashkisë së Durrësit, ish deputeti Durrësit, aktualisht deputeti Durrësit, ish ministër Lefter Koka. E përmend këtë jo më kot. Kur kam qenë zëvendësministre e pushtetit vendor, në ka rënë rasti që kam punuar me Lefterin si kryetari Bashkisë së Durrësit. Nuk gjej person në të gjithë Republikën që punonte në mënyrë aq të përkushtuar, që punonte në ekip, që mblodhi rreth vetes njerëz idealist që punonin për Durrësit, njerëz të aftë që punonin për Durrësin. Pra, janë shumë gjëra të bëra në këto vite, dhe në mënyrë të pa diskutueshme, unë e kuptoj që nuk mund të marrin dot vlerësimin e opozitës. Një opozit është aty pikërisht për të evidentuar punët e bëra keq nga një qeverisje dhe për të nxitur atë për të bërë gjëra më të mira. Por kjo bëhet duke ofruar alternativa. Dhe ne tashmë shohim një koalicion të gjerë që është një marrëveshje kryetarësh se sa një aleancë qytetarësh. Do të thotë sot aleanca e Partisë Demokratike në vetë vete nuk paraqet asgjë, nuk ke pasi siguri për udhëheqjen e vendit nesër, aq më shumë që ndodhemi përballë shumë sfidave të rëndësishme. Siç kemi qenë edhe tjera, do të jemi akoma më të fortë të votojmë Partinë Socialiste. You know what spreads faster than any virus? It's fear. Now when it comes to fear, you can either forget everything and run. Bravo! I said, or you can face everything and rise.